Me të pyet personalisht diçka. A i ke taku najherë, a ke najt najherë me ta, ta zamë zonin Haxhiu prej që ke dalë prej Vetëvendosjes? Me nejt jo, e kom taku, kështu na përshëndet, për shembull, na kanë në rrugë, na na kështu pritje të përbashkët ambasadat e kështu, po nuk është se kena bo muhabet më gjatë. Prej se ndalë prej Vetëvendosjes, që pak kur kam dalë prej Vetëvendosjes, kom të kom vazhdu një kohë si deputet, atë natyrisht kemi pas raste për takime me nejt më gjatë, po nuk është se kanë fol me mu në mënyrë një. Për shembull, tash po të kallzoj, zonja Haxhiu sillet normal, mu përshëndet me si e qau. Me zotin Konjufca, i kom pas marrëdhënie më të mira, ato në zemër, edhe kur kom dalë prej Lëvizjes Vetëvendosje, është ka fol normal, kemi fol, e kemi vazhdu në farë mënyrë të njëjtin muhabet, qysh ka qenë atëherë. Ka disa tjerë, si Xhelal Sveçla, disa tjerë që ja s'u flasin në rrugë. Ata, Xhelali veç bën erë mos me të fol. Mos harroni zot. Sido qoftë, do me thonë, na kemi qenë shok përtej partisë, apo të se tash aty ka pas edhe shoqni që kemi pas kështu lidhje edhe familjare, edhe jo në kuptimin lidhje kështu me pas diçka familjarisht, po shoqni familjare.